Gjatë viteve të fundit, Qeveria investoi miliona euro në rehabilitimin urban të Fierit. U prishën ndërtime paleje, u rehabilituan brigjet e lumit, u mboll bar, u shtruan plaka dhe u ngritën ura këmbësorësh. Por ndotja e lartë e hidrokarbureve i mban larg banorët nga shëtitorja e re në qendër të qytetit. Në darke këtu të dalësh në darke, me fëmijët, me gjë, të mbyt era e amonjakut, era e karburanteve. Jam bërë gjithë investim që ka bërë bashkia, ka bërë shteti, kush e ka bërë, vetëm për kompanitë që derdhin mbeturinat në atë. Sipas Agjencisë Rajonale të Mjedisit, ndotja e lumit Gjanica vjen si rrëdhoi e shkarkimeve nga kompanitë e nxjerrjes dhe përpunimit të naftës. To janë kryer 11 inspektime. Jam vendosur 5 masa administrative, dënim me gjob, me vlerat ndryshme nga 5 milion lek të vjetra deri në 10 milion lek. Birë mësoj se një nga kompanitë e gjobitura është rafineria e naftës në pronësi të Al Global Oil. E vendosur në zonën industriale të qytetit, kjo kompani i derdh ujrat teknologjike në një kolektor pranë lumit. Drejtuesi teknik thotë se shkarkimet e rafinerisë janë brenda parametrave të lejes mjedisore. Ai pranon se në rast vërshimesh, edhe mbetje nga rafineria përfundojnë në lumë. Për këto sipas tij janë raste të rralla. Ne vërtet shkarkojmë në Gjanicë, shkarkojmë ujrat teknologjik, por po themi këto janë brenda parametrave. Ka raste, po themi që mund të vinë edhe nga, po themi edhe nga rafineria në momentet kur ka shira që ka përmbytje. I gjatë 42 km, Gjanica është një degë e lumit të Semanit. Ai konsiderohet si lumi më i ndotur në Shqipëri. Përveç rafinerisë së Fierit, në këtë lumë shkarkon ujrat teknologjik edhe rafineria e Ballçit dhe stacioni dekantimit i fushës naftëmbajtëse të Visokës. Fatos Mihali, drejtuesi i një televizioni në Fier, shprehet se investimet e rilindjes urbane në brigjet e Gjanicës nuk kanë zgjidhur problemin e ndotjes, e cila sipas tij duhet të ishte prioritet. Ky lum tashmë është prishur fare dhe qytetarët me shumë të drejtë ndjejnë një aromë të pakançme mbytyse, jashtëzakonisht të rënda, sidomos gjatë verës kur temperaturat janë shumë të larta. Para fare kjo do të ishte të heqim derdhin, të heqim mundësinë e shkarkimeve të Gjanicë që nga burimi edhe deri këtu dhe pastaj të merreshin me mirëmbajtjen dhe me rregullimin e saj. Kryetari i Bashkisë së Fierit shprehet se ndotja e sot me Gjanicës ka filluar gjatë kohës së komunizmit, periud kur qeveria i dha përparësi industrisë së naftës. Megjithatë, ai thekson se ka ardhur koha që këto raporte të rishikohen, duke i kushtuar rëndësinë e duhur mjedisit. Lumi Gjanica ishte një lum plotësisht i pastër. Ktu ka pas gjallësa, madje thoshnin që këtu edhe lanin rrobat shpeshherë. Pra aq i pastër ka qenë uji. Por ndërtimi i rafinerisë së Fierit dhe të Ballçit dhe në lloj kuptimi projektimi me vedijet plot, ku dekantime do derdheshin në lumë, bëri që pastaj të ndryshonte çdo gjë negativisht. Zgjidhjet janë që këto kompani, qoftë kompanitë që operojnë në rafineri, qoftë kompanitë që operojnë, le të themi, në nxjerrjen e naftës, duhet të detyrohen që një pjesë të fitimeve të veta të investojnë edhe në këtë sektor. Si pas Subashit, teknologjia për impjantit e pastrimit ekziston dhe kërkohet një investim nga kompanitë hidrokarbure prej 2 deri në 4 milion euro për ta zgjidhur përfundimisht këtë problem.